Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Të ndëruar xhamatli, vazhdim me jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku sot përmendim disa ekspedicione, disa, më mirë thonë, strategji që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ndërmer si të reja në gatishmën arabik, të cilët do të sjellin ndryshime historike në gatishmën arabik, ndryshime të cilët padyshim që do të arrinë edhe deri në vendet e tona që na sot elhamdullahu e gëzojmë patri që atyre ndryshime me këtë din dhe këtë fe. Treguam ekspedicionin e parë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ndërmer në gatishmën arabik, në pjesën e detit të Kuç, ku kryesisht aty me të madhe qarkullonin karavanët e Mekasve për tregti të ndryshme që i bënin ato me vende të ndryshme, kryesisht me Damaskun asaj kohë edhe atij zamani. Ekspedicioni i parë u dheqën nga Abdullah ibn Abdul nga Hamza radhiyallahu anhu, Hamza ibn Abdul Muttalib, ku shpëtojnë pa u përlesh me jo muslimant, të cilët i u dheqët e Ebu Gjehli. Dhe pas këti ekspedicioni, dhe për mos me ndodh ajo përlesh dhe ajo luft, pasi që muslimant u radhite në dy safe luftarake, ndërhyri një njeri i cili kishte marveshje edhe me kureshitet edhe me muslimant e Medinës. Ky person ka pas emnin Mejdi. Ky Mejdi ibn Amr el-Gjuheni, nga fisi Gjuhen apo Gjuheni, kishte marveshje me të dipalët, ndërhyri me styre dyre, dhe hatri i marveshjes dhe respektit që kishin të ndërsjelt, ju tha edhe me kazve dhe me dinazve, tha për hatrin tem, mos bëjni luft. Pasi që ata u radhitën në tabore për me i marë pozicionet luftarake, ndërhyri Mejdi el-Gjuheni, nga fisi Gjuheni, dhe të dipalët ja pranun fjallën këti personi, hatrin i kishtet të math të ata, edhe dhe të umbrapsën dhe braktisën luftën dhe se cilë i vazhdoj rrugën e vetë. Ekspedicioni i parë ndodhë në Ramazan. Përmendën dikon për afërsisht 7 muj masi që musliman të vinë Medina, vitin e parë të Hijretit. Më njëherë muj në Sheval, vazhdojnë ekspedicioni i dytë, dërgonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe një grup tjetër, s'ka të ndalë me ma. Masi ata nuk respektuan marveshje dhe nuk braktisën rahat muslimant, atëherë si cilë do t'alun lojën e vetë. Muslimant mo ishin shtetë në vetë që kanë regullat, parimet, udhëhecit e vetë, që kanë edhe politikat menagjuse të shtetit të vetat dhe që i menagjën si pas asoj që mendojnë se është më i mira për islamin dhe muslimant. Mekasit vazhdojnë me sjedhjen e vjetër, duke mendu se ata janë çdo sen nga dishën arabik dhe janë larg realitetit se rrethonat kanë ndryshuar më në gatishullin arabik. Ekspedicioni i dytë, qytetëriet arabik, vendi arabik deri sot është i njohur, ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtë ekspedicion e çon në muajin Shaval, vitin 623. Komandanti i këtij ekspedicioni është Ubejdet ibn al-Harith, person i njohur për guximin e tij, për burninë e tij dhe flijimin e tij për këtë fe dhe për këtë din. Me vete kishte mbi 600 persona. Mbi 60 persona, me cilët kishte dalë në këtë udhtim, edhe ballafaqohet me karavanin e Ebu Sufjanit. Karavanin e dytë, në muajin Sheval, udhëheqte Ebu Sufjani, jo Ebu Gjehli sikur të parin në muajin Ramazan. Që ta ban me dije, si pas asaj që mujta me kuptu prej vetë ndodhive, se kureshitet për çdo muaj kanë pas karavan të cilën e kanë dërgu në Damask.
E shifni karavoni i parë mujnë Ramazan, karavoni i dytë mujnë Sheval, do të shifni si karavoni i tretë është në mujnë Dhulkeda. Që ta banë me dirë se njëherë në mujtë e kam pas një karavan që e kam dërgu për trekti në Damask, apo në atë rethin ku ata i kam bo trekti të veta. Dhe musliman pas hartimit të kësoj strategjie, naturisht në harmonizim me këto zhvillime dhe ustime që i kanë me kasit, dalin në rrugve dhe kërkojnë përleshje me kasit me vetëmin qëllim për të rikësi pasurin e tyre. Dhe qëllimi dytë është se pasi që ju na kini shpallë luft, edhe na më pisot jemi në luft me juve. Ashtu është regullë, nuk mundet dikush me vite, 14 vite muslimant nuk ngretën dorë kundra me kazve, 14 vite që ndrunin indiferent dhe i durun gjitha sprovat, gjitha vrasjet, kidnapimet, uzurpimet dhe në përkombjen e nderit që a bënin muslimantve. Pas 14 viteve, për herë të parë, ju thonë muslimant, mushrikve të Mekës, se prej sot e tutje dhe na jemi në luft me juve. Ebu Gjehli, Ebu Sufjani, që ishte prijës i karavonit që përfatëson të pasurin e Mekës, ushtrin që e pati me vete, i urdhëroi që të razitën në radhë dhe fillun që të luftojnë me shtigje dhe ta sulmojnë njëri tjetrin. Por elhamdulillah nuk pat të vrarë asë një person nga anë e muslimanëve. Hera e parë që muslimant ngrenë në dorë zyrtarisht dhe fillojnë me gjyqë shtigje harkët të ndryshme, do të me cepë të mprehtë për ta sulmu njëri tjetrin. Dhe pas kësaj, ndërpritet luftimi, Ebu Sufjani vazhdojnë luftimin për në Mekke, por në mesin e luftarve të Ebu Sufjanit ishin dy musliman, të cëtë nuk ishin gjetë formë tjetër për me hikë prej Mekkes, për pas se me ju bashkangjit ushtris apo karavanit e Ebu Sufjanit, ku do të kur filloj luftimi ato dy persona, ato dy musliman, prej safit të jo muslimanve dojnën nga anë e muslimanve. Ato dy persona ishin Utbeja radhiyallahu anhu edhe i dyti ka qenë Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu al-Bahrani, i njohur Miqdadi radhiyallahu anhu, dy sahabi të njohur, gjenë formën dhe metodën më të lehtë që me anë të ushtrisë me kase, me dalë për në Damaskin se duan të ndihmojnë e rrugës gjatë përleshës të bashkan gjitën safëve të muslimanve. Edhe në këtë betej, muslimanët e kanë flamurin e bastë. Edhe në këtë betej, komandanti është Ubejdeja radhiyallahu, kurse flamurin e banë Mistah radhiyallahu anhu, i njohur si sahabi, guximtar, burr, i cili e dinin fort mirë se ky person nuk do ta lëshon asnjëherë nga dora e tij flamurin. O xhamat, është shumë e rëndësishme e kuptuar çështjen e përcaktimit të emirit i cili do t'i udhëheq musliman, çështjen se kujt do t'i besohet flamuri që është simbol nishani muslimanëve i cili i përfaqëson. Dhe jo rastisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shumë mjeshtri është mundu që këto bura të zgjedh. Sahabët kanë qenë 1-2, kanë qenë bajegin e numër. Por po e vëreni se ekspedicionin e parë e udhëheq Hamza radhiyallahu anhu, ekspedicionin e dytë, pse të parin bashkë Hamza me udhëheq? Ishin ati Aliu radhiyallahu anhu, ishin Ubejdeja radhiyallahu anhu, ishin Musab ibn Umejri radhiyallahu anhu, gjithë të bura sa të dush, Umejri radhiyallahu anhu, Ebu Bekri radhiyallahu anhu, po Hamza zgjidhët. Gjithët Hamza radhiyallahu anhu. Se është i pari balafaqim me jo musliman dhe zgjidhët me shumë urtësi se personi cili kush do t'i përfaqëson musliman. Se ai përfaqësuesi flet në emër të gjithëve. Një gabim i tij nënkupton gabimin e gjithë muslimanëve. Një lëshim i tij nënkupton lëshimin e gjithë muslimanëve. Çta bën me dijen se në këto gjëra nuk ka hatër, nuk ka njofsi, nuk ka imi dhe joti. Por duhet tjetë personi cili do t'ua zbarë ftyrën gjithë muslimanve dhe gjithë islamit, sepse i fundit përfaqëson islamin para se mi përfaqësu musliman. Dhe këto elemente janë shumë të rëndësishme në jetën tonë si musliman, në organizimin e jetës tonë fetare,
Shikoni, kjo është diplomaci, kjo është, do thot, kjo para se me qenë luft, balafaqim, nuk është qëllimi atë se dulën 30 musliman, dulën 300 musliman, luftun apo nuk luftun. Gjithë meselja është se si muslimant kanë bërë organizimin e gjithë tyre ekspedicioneve, sepse këta njerëz kanë qenë delegat dikujna. Kjo në gjunë tonë bashkore nuk kupton diplomaci, komunikim me armikun, komunikim me palët e paanshme dhe si ato palë do t'i sjedhësh në një situatë dhe në një pozitë që t'kejnë mendim të mirë ndaj teje. Sepse në çdo betejë ka palë e cila është e paanshme, e cila është indiferente. Dhe palë e cila është në taborën e armiqve, apo armiqësuse që te me këtë diplomaci, me këtë komunikim, duhesh të mundohesh që t'jash pasqyrë të mirë dhe pozitive për islamin dhe muslimanë. Dhe për personat të cëtë, natyrisht, edhe i përfatëson ato. Shumë më rëndësi se kujna ja opë mi na flamurin. Shumë është më rëndësi e gjëmatë. Kujna na ja opë mi flamurin. Edhe sot na si musliman, na i për shonsa dhe mundësi të ndryshme që dikujna dush me adhon flamurin. Dush me adhon flamurin dikujt në gjami, si kretar gjami. Dush me adhon dikujna flamurin si imam, që ka medali pari ti ka me përfatësu. Dush me adhon flamurin dikujna si kryetar komune, si diplomat, e si deputet, e si kështu, e si ashtu. Në forma dhe në mënyrat të ndryshme, e si domaqin shpije, e si fise kabile, dikujna dush me adhon flamurin. Shumë më rëndësi se kjo flamur i bardh simbolizon shpirtin dhe zemrën e bardh të muslimanve, se edhe personin që e zgjidhen me adhon atë flamur të bardh, e zgjidhen me zemrë të bardh, pa prapa vija. Pa interesat të ulta të poshtat të kësaj dunjoje. Për këtë shak suksesi ka ardhë. Për këtë shak Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej një personi që është udhëheqës dhe lideri një fshatit të vogël, që nuk është i sigurt as në brendinë e saj, dhe me ne të tëra, me muaj të tëra, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që ndronë pa gjumë, do të vjen një moment ku ai do të udhëheqë gjithë botën, vazhdojmë inshallah në javën e ardhshme. Walhamdulillahi rabbil alamin.